Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Të dashur vëllezër dhe motra, Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Jemi falenderues të madhe të Allah për çdo dhunti dhe begati, për çdo kader caktim të cilën ai për ne e ka caktuar, e ka zgjedhur. Caktimet e Zotit për ne janë hajri të gjitha. Kjo është parim pe parimeve të dinit islam. Madje qofshin ato edhe sprova. Shumë herë njerëzit, apo një numërin, konsiderushme njerëzve, nuk janë në gjendje të kuptojnë urtësit e sprovave të cilat u adërgon i madhi Allah të bareke o tala. Shumë rëndodh, kur ndo një njeri e takan e kaplen, ndo një bela, sprov bela, si në shëndet, humbi ndo një antarët familjes, dështim në pasuri, dështim ndo një projekt të jetës, ndo një bela për i belave të cilat. I godasin njerëzit gjithandej në përbot, në çdo kohë dhe në çdo vend, nga mos njohja e urtësive të Zotit, robi sikurse irritohet, sikurse i mbetet hatri, pse Zoti ja qaj mua tina këtë sprovë. Andaj, edhe ndoshta thot, e pse umë gjeti bashkë mu kjo sprovë? E pse umë goditi bashkë mu e dikend tjetër? Jo. Po unë nuk jam njeri i keqë. Po unë ju bëj mirë njerëzve. A thu pas kam qenë kaq njeri i keqë? A thu nuk këkna kanë njëri i mirë, po zemrën te me kam të mirë, po të keqen se dua skojt, e qysh bashkë mum ndodhe kja. Dhe pytje tjera të cilat, se cila prej tyre është më e randë se tjetra. Se cila prej tyre është më e randë se tjetra. Dhe se këto pytje që ja parashtërnaj vetë vetës vetë, apo i bën laf me dikën tjetër, rrjedhin, borojnë nga mosnjohja e ti të madhe të Allah. Ai nuk e njeh Zotin. Nuk e njeh Zotin si dohet e kemë fjallin, se Zotin e besan, po nuk e njeh Zotin si dohet. Nuk e njeh cilësit e Zotit. Nuk e njeh urtësit e Zotit. Ai nuk e din se Allahu është i urtë. E i urt, dhe me thonë, gjithë sen që ka vepran, Zoti vepran me vend. Madje edhe ty nëse duket jo e mirë, apo nuk duket e dobishme apo interes tani. Një gjë e tillë është rezultat, një mendim i tillë është rezultat e mbështetje së dëpt të robit në Allahën e madhruar. Të vëkullin mbështetjen e ka shumë të zbehtë të dëptë. Një gjë e tillë është shkas, është rezultat i lidhje se dëptë të ti me Allahun e madhruar me kryusin e tina. Pra, robi cili nuk di të kuptoj urtësit e sprovave, a i ka pun të keq me Allahun. Të bareke o tala. A i ka pun të keqim. Robi i tilë nuk e din se Allahu i madhruar nuk vepran keq. Allahu nuk vepran keq. Allahu vepran vetë të mirë, të bareke o tala. Nuk vepran zotë i keq. Për ata ka orë hadith pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, që është dhe pjesë e doa së ti, u el khajru kulluhu fi jedejke, o shërru lejse i lejke.
krejt hajri është prej teje në dorët të tua, ndërsa e keqja nuk të atribuohet ty, o Zotë jonë. E keqja nuk të atribuohet madhët Allah, o ju musliman. Allahu nuk bën keq, por bën vetëm mirë. Prej Zotit nuk vije keqja edhe nëse ty duket e keqja. Apo, aje mund të jetë e keqe nga një kontekst, nga një këndveshtrim, por është e mirë, shumë e mirë, nga një këndveshtrim tjetër, e që zakonisht këtë tjetër është më vënë në sheft. Pastaj, a kemi besuar në kaderin e Zotit? A kemi thonë, vë bil kaderi khajrihi vë sharrihi min Allahi ta'ala, qka do që vjen prej Allahut mirë se vjen. Qëka do të vjen? Hajri hi wa sharri, hajri dhe sharri, e ambel apo e hidhur, e idh. Vjen prej Allahut mirë se vjen, të bareke wa ta'ala. Robi nuk e din, shumë herë nuk e din, se sprovat të cilat i aqan Allahut, qoft ati si individ, qoft si familje, madje, qoft edhe si shoqëri, se kurse tash këtë sprovën që kemi, mund të mshifet pasaj një hajrë i madhë, e që për momentin njerëzit nuk janë gjendje ta kuptojnë. Allahu është ai që dërgon çka dënë. Allahu është ai që din gjendjen tonë, të brendshme dhe të jashtme. Ai nga një herë ja zgjedh robit vet. Ndonjë smundje, ndonjë sprovë, ndonjë bela. Pastaj ja çel derën e lutjes, mbështetjes, dhëkrit për kujtimit ndaj të madhit të Zotit. Të okullit në Allahun, madhrimit të Allahut. Ja qëllë Zoti këtu dyrë, të lidhje si ti me Allahun, sa që atë shumë a i lidhet me Zotin, a më sebe për bësprova, atë shumë lidhet me Allahun, sa që e harën në sproven. E harën në sproven. Dhe tani mo, kënaqësia e ti që përjeton, duke e adhuruar Allahun, duke jetuar me Allahun, duke përkujtuar Allahun, duke ju mbështetur Allahut, të madhruar, është shumë më e madhe, se sa pikëllimi, mërzia, ndjenja që ka për çast provë, belar që ka, madje, edhe kur ja jep Zoti atë që lip, apo ja largan atë që ky po kërkon ja largu, si që është ndonjë sprov, kë nuk e ndjen ku me dit sa largimin, pëzullimin asaj sprove, sepse në zemrën e tina, më shumë tani ka vend, ka lidhje, Allahu i madhruar, se sa shihimi i knacis, me pëzullim në asaj sprove. Zemra tina më jeton me Allah në madhrum, të bareke vë talë. Ose, mundodh që besimtari të jetë besimtar po, ama jo praktikups. Dhe Allahu ja qënë një sprovë. Dhe kje sprovë e bënë shkasa te me trokit dyrë të rahmetit mshirës të Zotit. Dhe e trëket dyrë të mshires, e i lutët Allahot, e mbështetet Allahot, e përkujton Allahon, e madhran Allahon, e jep sadaka, e tjere tjere, deri sa të ngritet shpirtërisht, ngritet dhe të lidhet me Allahon shumë, dhe pastaj e harran sproven, dhe e shahajri sproves. Dhe është hajrë shumë ma i madhë i dulë ma kësaj sprove, se sa pe pas këtë sprove. Mos të harrojmë se të mirat e dënjas marrin pjesë mëslimën dhe jo mëslimën, burrat mirë dhe burrat keshë, njerëz dhe vëtëshëm dhe pat dhe vëtëshëm, këtë njerëz marrin pjesë të mirat dënjas,
për ne si musliman, veqohëm prej të tjerëve sepse ne jetojmë Allahon, e shijojnë ambëlsirën e imanit. E nga njëherë i madhë, Zot e di se ne për të shijuar ambëlsirën e imanit, e që na reflektohet pastaj, jo vetëm dunja, po dhe në heret kër dalim para Zotit, a i ne që janë do një sprovë, e ne për një sprovës ne vedjësohëm, lidhëm Allahun, binan binare të mëmë, e sprova pastaj është pjesë e jetës, kalën me emër të Allahu te bareke ve teala. E një ta gjashtë edhe si shoqëri kur të na godet sprova, ama mirë është me na godit një sprovë, e durushme, e përballueshme, e monitoruar, e monitoroj njerëzit. Por bëhet që kësë provë shkak e vedjesimit njerëzve. Bëhet shkak që njerëz me kuptu se që ka dënë Zotë i bëhet, e jo që ka dënë njerëzit. Sprova shëshrore, për individuale, mund bëhet shkak që njerëz me ndalë më kujtu, me thonë, e shef, një sprovë të vogër në goditi, një shi, një furtun, një tërmet, një virus, një epidemi në goditi, edhe dynjaja më që unë kam se më jenallin. A nuk është kjo argument në vetdijen e njeriut se kjo gjithësie pas ka dikën më të madhë se sa pushtetet e kësaj dynjaje? A nuk e bën njeriun më kujtu se që ka dë Zoti bëhet e jo që ka dë njerëzit dhe se kur dënaj më bëhet, diçka nuk ka kusht që e nalë? A nuk është kjo një shenjë njerëzit më nalë, ka dalë burë, ka dalë se ma mirë me këtë rohë, e me menagju, e me këthillë, me këndillë, se sa me imbyllë sytë, e me na kërësit në një sprove madhe cila na bënë rafsh pastaj. Për ata i madhi Allah të bareke vë të ala, na thotë Kur'an, vë bëllu na hum bil hasenate vë sejiate, leallë hum jërgjion, dhe ne i sprovojnë arab të Zotit, me të mira dhe me të liga, këtë liga ka dhe sprova, smundje, humbje, pasionise, shëndetit, tjere, tjere. Leallëhum, motivish, ka kërësia për çka, leallëhum i djuhun, ndoshta ata këthehen dhe të djesohë. Dhe ka thonë Allahu, Allahar al fesadu, fil bërri, wal bahri, bima kësebet, e i din nasi, li u dhikahum, ba'da le dhe jamilu, leallëhum i djuhun. Përshka këtë veprave, gjënahave, veprave tje që kanë bërëp njerëzit, janë që faqër bela, skamje, humbje, pasoni, e të tjirë, në tokën deti, në këtë planet. Përshka këtë gjënahave, veprave, të kësijat njerëzve. E Allahu pa thëtë, pastaj, liudhi ka në bada ledhi amilu, për ta përjetuar një pies të asaj që kanë përnë më dur të veta, e ndoshta, ata këthehen, ndoshta tërhiqe për vepra të këqia, ndoshta përmirsohen. Pra qëllim është më përmirsu, më vedjesu, qëllim është më kuptu njerëzit në sprova se ti nuk je gjithë kushi, ti je vetëm dikushi, ti aftësitet tua për vetë vetën tanë janë të mangëta, e lemu me indihmu dikuj, apë më mbroj dikën për ndonit ligë. Andaj këthau të i madhi Allah të bareke o tale. Pastaj prej urcive të sprovave gjithashtu, njëri ju përpos që lidhët shumë me Allahun, lutët shumë, lutin e dëzoti shumë, lutja zemre i badetit. Për shambull, Allah i madhruar, kur ja qajat sprovë Junusit aleyhi selam, dhe Junusi bëni që ka bëni dhe këse undeti, sepse kuptoj që ka dalë për i poplët vetë paleni zotit dhe gëlltiti balena. E përbiu, e qenë fundetit. Në këtë sprovë, që a tha Junus a.s. La ilahe illa ente, la ilahe illa ente, subhaneke, inni kuntu me në dhalimin, la ilahe illa Allah. Në ka zëtë tjetër pësteje, illa rëcuar jetë të zëtë, onë i kam bo vetë të zëllëm. Ha, e Allahu e dzire, pe i detit, për këtë dua. Dhe jo vetëm kaqë, por pejgamberi ka thonë sallallahu alaihi wasallam, nuk ka njeri i cili lutet me lutjen, me duan e vllaut Junus që ka bën deti, ku bashkë me bark peshkut, e që Allahu nuk ja pranon lutja dua. A shef se kemi po hajrin? Jo vetëm ai,
Mas asaj sprejt që ka godit, por ta neja kemi po hajrin dhe vazhdojnë e të shumë derin kjamet hajrin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu min në dhalimin. Pra tërsyje, ka thonë Hasan al-Basriu, ma dhe është edhe për gjurme e thereve, ka thonë Allah Azza wa Jall, ku t'ja qejë robi të mësproven, robi lidhet me mu. Kur ja qejë qëtësi në rahatin, robi lidhet me vetë vetën e vetë. E Hasan al-Basriu thotë mësi, rrejnë sprovat, se e sa sprovat del hajrë, dhe mëso habitni shumë të mira, se e se mira del sharma van, del e keqe. Andaj insani nuk e din ku është hajri, nuk e din ku është e mira, por i mbështetet Allahut, kërkon falje, lutet, mbështetet Zotit, përkujton Allahun, të bareke, o të ala, dhe e lutë Allahun, Zotit mësmi që ma shumë se sa që mund e duran e përbalan. Allahu ne i pëzullohë të spruva tjara bele alimin, e ne përmirsof gjendjen ton e shpirtrore, e fetare, e sociale, e ekonomike, e politike dhe tjirë. Allahumma amin, wassalamu alaikum, wa rahmetullahi, wa barakatuh.